Përshëndetje të gjithëve. Sot në mbledhjen e qeverisë morëm dy vendime shumë të rëndësishme sa i përket mbulimit shëndetësor universal dhe sa i përket gjithëpërfshirjes dhe mbështetjes akoma më të madhe të kategorive në nevojë. Vendimi i parë i Këshillit Ministrave ka të bëjë pikërisht me miratimin e listës së barnave të rimbursueshme nga Fondi i Kujdesit Shëndetësor për të gjithë ata pacientë të cilët vuajnë nga patologji të ndryshme. Është një vendim i rëndësishëm i cili vjen gjithnjë më shumë në ndihmë të gjithë pacientëve të cilët trajtohen me barna dhe medikamente nga mjekët e familjes sa i përket diagnozave të tyre. Në listën aktuale të barnave të rimbursueshme kemi 1191 medikamente, ndërkohë që me vendimin e sotëm të Këshillit Ministrave, kësaj liste i shtohen dhe 50 medikamente të reja, nga të cilat 38 princip aktiv, medikament i ri, dhe 18 form doza të reja. Të gjitha këto barna të reja të shtuara në listën e barnave të rimbursueshme, të cilat e çojnë këtë listë në total në 1345 medikamente të cilat do të rimbursohen nga buxheti i shtetit, janë barna të cilat mbështesin akoma më shumë të gjithë diagnozat dhe patologjitë e smundjeve onkologjike, të smundjeve pneumologjike, të smundjeve diabetike, kardiovaskulare dhe të njësër patologjisht të tjera të rëndësishme të cilat mbështetan akoma më shumë nga ky vendim më i fundit i qeverisë shqiptare. Gjithashtu, një vendim tjetër i rëndësishëm për cilin do doja të ndaja me ju, ka të bëj me shtrirjen e fishave të diabetit dhe për një fash akoma më të gjërë qytetarësh. Deri më sot, ne rimbursojmë fishat e diabetit për të gjithë ata pacient të cilët vuajnë nga smundje diabetike dhe nga smundja për të matur glicemin, ndërkohë që sot kemi shtuar akoma më shumë këtë fash të mbulimit. Sot kemi nga 0 deri në 25 vjeç të rinjt dhe fëmijët të cilët mbulohen me këto fisha dhe qytetarët nga 65 vjeç e sipër. Ndërkohë që me vendimin më të fundit ne shtojmë mbulimin me fishat e diabetit falas, pra matjen e glicemisë me fishat e diabetit dhe për dy target grupe shumë të rëndësishme që janë invalidët e punës dhe personat me aftësi të kufizuar. Janë 2000 invalid pune të cilët vuajnë nga smundja e diabetit dhe afro 1500 persona me aftësi të kufizuar të cilët do të përfitojnë falas fishat e diabetit. Të dy këto vendime janë jashtëzakonisht të rëndësishme dhe vijnë në vazhdon e mbulimit shëndetësor universal dhe është jashtëzakonisht të rëndësishme të theksojmë edhe një herë që për gjithë qytetarët, Qeveria Shqiptare, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale do të vijojnë të jenë pranë tyre për të mbështetur në cilësinë e jetës në një jetë më të shëndetshme për të mbështetur akoma më shumë dhe lehtësuar, jo vetëm kurimin e tyre në një moment kritik të jetës, por dhe sigurisht për të qëndruar pranë me gjithë politikat sociale dhe shëndetësore. Faleminderit.